Jemi kthyer edhe do të flasim tani për alergjit. Është momenti, le të themi, kulmor, ku edhe çelja e luleve, ardhja e pranverës shton numrin e alergjive. Madje një pjesë e mirë e qytetarëve, ata që nuk janë mësuar, siç e thamë edhe në fillim të këtij emisioni, ngatrojnë në disa raste alergjit me virozat e ndryshme të stinës. Çfarë duhet kemi parasysh, si duhet të ruhemi, cilat janë ato masa që duhen marrë? Jemi sot për këshilla që në mëngjes herët me mjekën ton alergologe Kleda Elezi, e cila punon në Poliklinikën e Specialiteteve numër 3, ne e njohim si Poliklinika Qendrore. Mirëmëngjes edhe mirë se vjen. Mirë se erdhët. Kënaqësi që të kemi pikërisht në momentin kur unë besoj se ky këshillim vlen mbi të gjitha, apo jo, edhe pse alergjit janë prezente për gjatë gjithë vitit, duhet theksuar kjo, tani është momenti ku evidentohen pak më shumë, apo jo? Po, më tepër njihen me termin polinoza, që është pjesa e rrufës alergjike e kësaj stine, pavarësisht se ne këto probleme i kemi gati gjithë vitin, gjithmonë varet nga shkaktari që ne e gjejmë. Në këtë periudhë kohë janë polinoza, që janë nga vetë fjala, nga polenet, poleni i luleve, i pemëve. Dhe paka shumë, ne kemi 3 sezone të polenizimit që i themi, dhe të themi që sezoni parë ka filluar. Pacientët përgjithsisht ata që janë të diagnostikuar nga ana jonë në këtë periudhë kohë paraqiten pranë ne, sepse ne u kemi ju rekomandojmë që para se të filloj sezoni i tyre, ata duhet të marrin një farë mjekimi që në momentin kur kanë paraprak që të jenë paka shumë të përgatitur për fillimin e sezonit të poleneve. Ndërkohë, pacientë të cilët nuk janë diagnostikuar, përgjithsisht ndodh kjo nga tresa që në momentin e para jo virozat, rruvat e tjera të zakonshme. Por ka një gjë që përgjithsisht viroza ka një kozgjatje të caktuar. Nuk është se të zgjasi me ditë të tëra. 7 deri në 10 ditë do jetë maksimumi i kozgjatjes. Ndërkohë që problemet tona janë të vazhdueshme dhe janë pacientë të cilët e kuptojnë që kanë vite që në të njëjtën periudhë bëjnë të njëjtën në klinik. Dhe mbasi kanë bërë dhe ato etapën tjetër që shkojnë dhe marrin vetë mjekime tek farmacia. Do mos është ai incidali i famshëm që themi ne, domethënë që shqiptarët e kanë shumë merak për ta marrë. E shikojnë që gjendja nuk përmirësohet, dhe atëherë pastaj vinë pranë mjekut alergolog ku gjatë bisedës me pacientin ne vendosim dhe çfarë analizash duhen bërë, vëmë dhe diagnozën, dhe pasaj në varësi të gjendjes në vëmë edhe skemat e mjekimit. A e marim pak let në këtë pjesën e alergjive dhe pasaj kur shojmë që ka dhe komplikacione, kalojmë, shkojmë të mjeku dhe marim seriozisht? Po, fillimisht merret let, domethënë është diçka një gjë kalimtare. Është një gjë kalimtare. Momentin që kjo rrufë e zakonshme fillon edhe bëhet e bezdisur për pacientin, sepse shenjat kryesore që do ishin është e krojtura e hundës, janë të shtimat e vazhdueshme, është bllokimi i hundës, mund të jenë pruriti i syrit, lotimi i syve. Dhe një gjendje e tillë, e cila nuk mjekohet siç duhet, fillon dhe pacientin e bezdis jashtëmasë shumë, bëhet irritohet, agitohet, nuk ndryshon stilin e jetës, pra mirëqenia për qenë efektiv dhe në punë, në këtë moment pastaj realisht fillojnë dhe bëhen të ndërgjegjshëm që duhet me i dhënë një lloj drejtimi kësaj sëmundje. Dhe në rastet kur kjo gjë është kronike, sërish duhet që në këtë periudhë paraqitet tek mjeku apo mund të mbeten pjesë e një mjekimi rutinë, le të themi, me cilën këta pacientë mësojnë. Megjithatë besoj që her pas here duhet këshillimi tek mjeku, apo jo? Këshillimi duhet. Se merret një ilaç i parë, ai përdoret vazhdimisht me shpresën që do të shmangë. Po, është edhe kjo praktikë nga njerëzit, po jo, normalisht një komunikim sa më i mirë me mjekun specialist të tyre, ata duhet ta bëjnë gjatë gjithë kohës, pasi një rrufë alergjike mund të ndërlikohet, mund të ketë problemet e veta dhe vetëm duke u paraqitur dhe duke bërë kontrollet në mënyrë të vazhdueshme, një pacient do jetë mjaft mirë kontrolluar edhe do të jetë shumë mirë me sëmundjen e tij. Cilat janë format kryesore të alergjive? Ju e thatë që është ajo nga poleni luleve, po ka forma të tjera që për shembull mund të sjellin ndikime edhe në lëkurë, problematika të tilla? Atëherë, për sa i përket alergenëve, ne kemi janë një sër alergenësh të cilët kur pacienti është i sensibilizuar ndaj tyre mund të shfaqë simptomat e sëmundjeve tona. Ndër kryesorët është pluri shtëpisë ose akarieni, i cili është një alergen gjithëvjetor që themi ne, që jep një klinik gati gjithë vitin. Apo janë sporet e myqeve, apo janë kafshët, janë polenet, domethënë janë disa lloje alergenësh që ne i kemi që
i gjejmë anë të provave tona. Jemi të ekspozuar ndaj tyre, çdo kohë. Jemi të ekspozuar. Ndërkohë, sëmundjet tona prekin sistemin respirator, duke filluar që nga sistemi i lartë respirator hunda, dhe kemi pjesën e mushkrisë e cila preket, duke dhënë azmën bronkiale, mund kemi dhe preket lëkurës, dhe kemi dermatitin atopik, apo egzemën, apo rjebullën, si që njef popullë. Që në rastet le të themi më të avancuara, apo jo të alergjisë? Jo, janë shprehje të ndryshme të sëmundjeve alergjike. Por ka një gjë që një rrufë alergjike e cila nuk mjekohet si që duhet dhe lihet pas dore, në tilla raste mund të ndodhi që të kemi dhe zhvillimin e një azme alergjike më vonë. Pra ka dhe një avancim të madh. Si e dallojmë të pjesën e rrufës alergjike me rrufën e virozës flas në ditët e para, sepse Po, ditët e para pak a shumë mund të jetë njëjta lloj klinike, por në momentin që kalon ajo pjesa, ajo kozgjatja një rrufe virale, ne vazhdojmë të kemi, një pacient vazhdojmë të ketë rrufë të shtima, ka blokim të hundëve, mund të ketë dhimbje koke, pagjumësi, është irrituar. Momentin që vjen pranë mjekut alergolog dhe ne marrim një anamnezë të hollësishme dhe shikohet, domethënë se sa kohë ka që zgjat kjo lloj gjendje. Ndërkohë pyetet që a ka dhe njerëz të tjerë në familje që vuajnë nga probleme alergjie. Aplikojmë pastaj dhe testet kutane. Sa do të pyesja në cilën moment duhet një pacienti nënshtrohet testit e alergjisë, në cilat raste kur nuk evidentohet shkaku se nga vjen alergjia? Jo, ne anë të kësaj ne tentojmë të gjejmë shkakun e kësaj rrufe alergjie dhe në bazë të asaj që çfarë ne shohim, japim dhe këshillat tona, sepse një ndër këshillat është shmangja e shkaktarit. Pastaj është pjesa e mjekimit në varësi të shenjave klinike që ka pacienti. Dhe hapi i tretë që ne ndërmarrim me pacientët tanë alergjik është dhe imunoterapia specifike. Kështu që pjesa e gjetjes së shkaktarit dhe dhënia atyre këshillave të shmangjes. Po, normalisht është një ndër testet që ne aplikojmë për të vënë diagnozën. Në fakt vlen për të ndalur pak tek plurat e shtëpisë, të cilët ti i theksove, të cilët mund të kenë ndikim drejt për drejt dhe tek fëmijët. Në rastet pra kur alergjia fillon të jetë prezente që në moshë të vogël, ekziston risku që ata të shoqërohen nga ky problem në mënyrë të vazhdueshme të rritjes së tyre? Atëherë shfaqjet tona alergjike tashmë nuk është se njohin një lloj moshe. Kemi dhe prekjen e fëmijëve, pastaj shfaqjet kryesore kemi në moshat 20-40 vjeç, ama nuk përjashtohen as moshat e tjera. Normalisht tek fëmijët duhet bërë më shumë kujdes për të qenë në kontakt me mjekun që për të vënë diagnozën sa më shpejt dhe një ndjekje sa më e mirë dhe sa më e rregullt e një fëmije me këto lloj patologjie i garanton një jetë sa më të shëndetshme për më vonë. Po nuk bëhet dot një diferencim moshe që për shembull kujdesi për fëmijët të jetë më i madh se sa kujdesi për pjesën më të rritur, janë më të riskuar fëmijët se sa të rriturit, apo nuk ka një shtrirje, një kategorizim të tillë? Në momentin që një dhe fëmija dhe i rrituri fillojnë dhe shfaqin simptoma të sëmundjeve tona, të cilat janë simptoma të cilat shfaqen her pas herë, sepse sëmundjet tona janë sëmundje kronike. Nuk është që ti do vuash një sezon dhe pastaj ti këto probleme nuk do i kesh më. Në momentin që ne kemi vënë diagnozën tonë. Atëherë, në këto raste, momentin që ti e diagnostikon shkaktarin është akarieni, ne kemi disa këshilla që i japim përsa i përket shmangjes të ekspozimit ndaj akarienëve më saktë. Gjë e cila vjen pak e vështirë, pasi duke qenë që është njëtë me atë emrin pluri i shtëpisë. Që është kudo. Kontakti me të është çiki pashmangshëm. Pikërisht lidhja e ngushtë me mjekun specialist do i garantoj dhe prindit dhe fëmijës një histori sa më të mirë. Dhe në fakt, kur flasim për alergjit, kemi dhe rastet e avancuara. Ju e përmendet pak më parë azmën, apo jo, e cila në një farë mënyrë mund të jetë pasojë e mos mjekimit në mënyrë të vazhdueshme të alergjisë? Po, një rrufë alergjike e cila lihet e pa mjekuar për një kohë gjatë, ose e mjekuar keq, më saktë, mësa mjekime që spontane, që i zgjedhim vetë pa mjek. Që shkojmë vetë në farmaci? Po, mund të çojë pastaj drejt një azme alergjike. Normalisht diagnoza vihet, mjekimet të paktën këtu ne është një gamë e madhe dhe gjëra e mjekimeve që janë shumë të mira
dhe që garantojnë një ekuilibrim të pacientit edhe një stabilizim të gjendjes. Prandaj duhet t'i marrim seriozisht apo jo edhe alergjit, nuk duhet t'i marrim kështu si thjesht një të shtime dhe kaq. Jo, po nuk të lë alergjia rahat, sido që ti Në fakt nuk të lë, kjo është e vërtet. Nuk është diçka që ty të kap 2-3 ditë edhe kjo gjendje kalon. Unë nuk e kam provuar asnjëherë dhe kam përshtypjen që ata që nuk e provojnë, pra nuk kanë një historik, nuk i kap asnjëherë, si ndodh kjo pjesa. Nuk janë të riskuar. Dispozite gjenetike të pacientëve të cilët do të zhvillojnë një sëmundje alergjike, pastaj ka të bëjë shumë dhe me ekspozimin ndaj alergenëve, ndaj ndotjeve të ndryshme të ambientit, stilit të jetesës, stilit të ushqimit, pra janë njësër faktorësh që përcaktojnë Ka të bëjë dhe stili ushqimit me alergjit? Po, në farë mënyre ka të bëjë, sepse tashmë jemi orientuar shumë ndaj ushqimeve gjysmë të konservuara, gjysmë të gatshme, domethënë e gjitha kjo në tërësi ndikon në shfaqjen e sëmundjeve tona. Në fakt, me të gjitha këto që po themi, kuptojmë që alergjia duhet kuruar në mënyrë të vazhdueshme kur e kemi prezent në trupin tonë, që do thotë nuk është se ka një mjekim specifik për X alergji dhe ne mund të shërohemi? Sëmundje kronike, e cila do një mjekim në mënyrë të vazhdueshme në varësi të simptomave që shfaq pacienti. Ajo çfarë ne kemi sot në dorë është imunoterapia specifike ose vaksinimi, si quhet, ndaj një gamë alergenësh të caktuar, e cila tenton për ta kuruar, të themi, këtë sëmundje. Imunoterapia specifike zgjat, ka një kohë zgjatje nga 3 deri në 5 vjet, që t'japi tamam atë efektin e saj, dhe teknikisht ajo çfarë ne duam të arrim duke aplikuar imunoterapinë specifike, është që pacienti mbas përfundimit të kësaj imunoterapie të bëjë një jetë sa më të qetë dhe pa shenja klinike dhe pa e pasur të nevojshme përdorimin e medikamenteve për një periudhë kohe shumë të gjatë. Ka ngjallur interes kjo temë, sepse ne kemi shumë pyetje, edhe shikuesit tanë duhet të kenë pyetje, pse jo. Kemi një telefonues, përshëndetje, mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. Kush jeni dhe nga flisni zonjë? Nga Tirana, nga Valbona. Keni një pyetje, besoj, për doktoreshën, apo jo? Po, kam një pyetje, sepse kam 1 muaj me alergji, dhe më kanë kruar të gjilpëra, me late, dhe prapë mua nuk më kanë ikur shenjat e alergjisë. Po u çrat në gjithë trupin. Alergjinë e çfarë? Bëj doktoresh? Edhe njëherë zonjë, sepse nuk e dëgjuam mirë në studio? Kam 1 muaj rresht që kam alergji, një program botë me vogël e kam një ushqimi. Okej, se termi kam alergji është i përgjithshëm. Shenjat që keni? Shenjat kam puçra në gjithë trupin, edhe më japin edhe kruajtje. Puçra në të gjithë trupin, Puçra në të gjithë trupin që japin dhe kruajtje. Për herë të parë ndodh që ta keni këtë problem, domethënë është viti i parë. Ka 1 muaj, thot. Para 1 muaj ma ka dhënë problemin fillim tek gjiri. Pastaj më ndani gjithë. Pastaj ju është përhapur në Ka pjesën vazhduar 25 ditë vetë gjylpëra, ma ka dhënë doktoresa. Edhe më kanë një lloj kremi dhe disa shokra të tjera, po ka rezistë, se unë akoma vazhdoj dhe i kam këto simptoma. Pra, ju edhe pse keni marrë gjilpëra, mjekime sërish ta keni këtë problem, Por apo jo? duhet parë se shfaqjet në lëkurë mund të jenë të formave të ndryshme. Të falenderojmë, se do dëgjojmë doktoreshën. Dëgjojmë përgjigjen e doktoreshës. Shfaqjet në lëkurë janë të... Nuk e përcakton dot saktë. Jo, thjesht me faktin që zonja thotë që ka disa puçra dhe të krojtura, nuk mund të them që kjo është një alergji. Shfaqjet në lëkurë janë shumë të ndryshme, janë shumë sëmundje të tjera të cilat në një farë mënyrë në momentin e parë mund të japi një lloj shfaqje të tyre në lëkurë, dhe kështu që nuk është detyrimisht varianti që në momentin e parë. Absolutisht duhet të bënë analizë. Po fakti që zonja thotë është kuruar dhe i bi që të jetë kuruar për alergji në këtë rast, pra të ketë marrë ilaqe për alergji dhe si kam bërë efekti bie që s'duhet jetë alergji praktikisht. Prandaj them që duhet parë. Lëkura është organ i cili mund të shfaqë shumë sëmundje të tjera të cilat duhet të gjenden, ku është shkaku dhe lëkura është thjesht pasoja. Dhe në momentin që mjekohet e gjitha pastaj pacienti ndjehet mirë. Megjithatë, mund të jetë alergji, pra, të tilla shenja sikur se zonja tha, mund të përkojnë në një lloj alergjie? Ekziston mundësia, sido që tjerë. Mund të përkojnë. Thjesht është ideja që ndoshta jo çdo pacient reagon që në fillim me një skemë mjekimi, ne kemi protokolle të cilat ne i zbatojmë për mjekimin e sëmundjeve tona,
mund të ndodhi që ndoshta me një skemë mjekimi të parë nuk reagon në mirë, me atë mjek që ajo është vizituar, normalisht rishikohet dhe njëherë gjendja, si janë këto elemente që i kanë dalë në lëkurë, sepse janë të formave të ndryshme, dhe mund të përcaktohet një skemë dytë dhe përgjithsisht... Pra ndodhe veç këtu. Mirë, doktoresh, ju falenderojmë për gjithë këshillat edhe... Faleminderit juve. Besoj se kemi shërbyer Kemi sot vletur edhe nga publiku i cili kërkon, po mbaroj koha. Publiku që kërkon për pyetje të tjera ndoshta